është zhvilluar sot seanca e rregullt e kuvendit komunal të Bujanocit. Fillimisht është bërë shqyrtimi dhe aprovimi i ekstraktit nga proces verbali i seancës së kaluar, me çrast është votuar me shumicë votash. Në mesin e shumë pikave të rendit të ditës që ishim parapar për këtë seancë, kryetari i kuvendit komunal të Bujanocit Adnan Salihu ka veçuar propozim vendimi mbi përcaktimin e projekteve të cilat financohen nga buxheti i trupit koordinues. Çdo pikë rendi ditës e ka rëndësinë vet. Mirë po, ajo që ka kisha dashur ta veçoj është pika parë rendit të ditës ku kemi të bëjë mbi ndarjen e mjeteve për investime nga buxheti i trupit koordinues. Si që dihet, nga trupi koordinues për komunën e Bujanocit se vjet janë ndarë 112 milion dhe ne i kemi propozuar dhe sot e kemi aprovu vendimin se në cilët projekte do të shkojnë këto mjete të parapara për vitin 2018. Njëra ndër pika tjera të cilat ka veçuar kryetari i kuvendit komunal të Bujanocit Dr. Adnan Salihu është dhe propozim vendimi mbi kohën e punës të objekteve hoteliere, tregtare dhe artizanale në komunën e Bujanocit. Orari i punës për objektet hoteliere, për artizanatet dhe objekte tjera, ku në mënyrë decidive është përcaktuar puna atyre orari dhe kur mund të vazhdohet puna, sidomos gjatë festave të ndryshme, kështu që sigurisht edhe të gjitha këto objekte e dinë do të jenë të informuar se deri kur duhet të kur të fillojnë dhe kur të mbarojnë orari punës në mënyrë që mos të kenë probleme edhe nga inspektorët apo nga ana e policëve nëse e shkelin këtë vendim. Kjo ishte seanca e dytë e kuvendit komunal të Bujanocit.